Respekti u konë në atë kohë ma i madh te mësimdhënësit. E kanë respektu mësuesin jashtëzakonisht. Tash pak ma ndryshe janë liru nxënësit edhe fort respekti nuk është si në kohën e kalume. Shkolla i ka anët pozitive, se e mëson për jetën, e edukon për jetën, edhe çdo gja, çdo e mirë buron prej shkolle. Me thonë s'vyn shkolla, unë nuk di qysh me qujt atë njeri, se pa shkollë s'ka edukatë. Njeri që s'ka edukatë, pak ka vlera. Edhe nashta me kon doktori ma i mirë që të është, po që nuk ka edukatë, ai pak doktor është. Respekti u konë në atë kohë ma i madh te mësimdhënësit. E kanë respektu mësuesin jashtëzakonisht. Tash pak ma ndryshe janë liru nxënësit edhe fort respekti nuk është si në kohën e kalume. Trego, çka s'un bën një njeri pa shkollë? Ti si mësimdhënës, ka Qyre, shkolla i ka anët pozitive, se e mëson për jetën, e edukon për jetën, edhe çdo gja, çdo e mirë buron prej shkolle. Kjo është e mira për shkollë. Ramushën e ka pas thonë njëherë sen s'vyn shkolla. A vyn shkolla, ka zëmë? Vallahi, me thonë s'vyn shkolla, unë nuk di qysh me qujt atë njeri, se pa shkollë s'ka edukatë. Njeri që s'ka edukatë, pak ka vlera. Se mbi të gjitha, edhe nashta me kon doktori ma i mirë që të është, po që nuk ka edukatë, ai pak doktor është. Sa kanë edukatë sot nxënësit tonë? Edhe na mësuesit duhet me pas edukatë për me kon tamam mësues. A ka profesora të cilët s'e meritojnë me kon profesora ose mësues? Nuk muj me thonë ashtu se s'kum s'kum dëgju që një profesor nuk mundet me kon profesor apo një mësues nuk mundet me kon mësues. Se derisa ai ka krye Ka dhonë disa provime për me, me ardhë mësimdhënës, ato nuk mundesh me thonë që nuk e meriton. Po, normal, varet edhe te mësuesit, edhe aty pak qysh janë të edukun. Edhe, edhe normal, se ça thot, ça thonë fjala popullit, fjala urtë e popullit, cungën qysh e ka, Pra, qëtu është. Këtë varet qysh i ka rrajt, ha? Po, rrajt, cungën sa të ka të fort. Një cungë bunge nuk mundet me dal një pipshelje. Respekt, t'rujt Zoti, ta dhash shnetën. Dhe mirë shumë t'rujt Zoti, mos u lodh, për të mirë, respekt. Respekti u konë në atë kohë ma i madh te mësimdhënësit. E kanë respektu mësuesin jashtëzakonisht. Tash pak ma ndryshe janë liru nxënësit edhe fort respekti nuk është si në kohën e kalume. Shkolla i ka anët pozitive, se e mëson për jetën, e edukon për jetën, edhe çdo gja, çdo e mirë buron prej shkolle. Me thonë s'vyn shkolla, unë nuk di qysh me qujt atë njeri, se pa shkollë s'ka edukatë. Njeri që s'ka edukatë, pak ka vlera. Edhe nashta me kon doktori ma i mirë që të është, po që nuk ka edukatë, ai pak doktor është. Respekti u konë në atë kohë ma i madh te mësimdhënësit. E kanë respektu mësuesin jashtëzakonisht. Tash pak ma ndryshe janë liru nxënësit edhe fort respekti nuk është si në kohën e kalume. Trego, çka s'un bën një njeri pa shkollë? Ti si mësimdhënës, ka Qyre, Shkolla i ka anët pozitive, se e mëson për jetën, e edukon për jetën, edhe çdo gja, çdo e mirë buron prej shkolle. Kjo është e mira për shkollë. Ramushën e ka pas thonë njëherë sen s'vyn shkolla. A vyn shkolla, ka zëmë? Vallahi, me thonë s'vyn shkolla, Unë nuk di qysh me qujt atë njeri, se pa shkollë s'ka edukatë. Njeri që s'ka edukatë, pak ka vlera. Se mbi të gjitha, Edhe nashta me kon doktori ma i mirë që të është. Po që nuk ka edukatë, ai pak doktor është. Sa kanë edukatë sot nxënësit tonë? Edhe na mësuesit duhet me pas edukatë për me kon tamam mësues. A ka profesora të cilët s'e meritojnë me kon profesora ose mësues? Nuk muj me thonë ashtu se s'kum s'kum dëgju që një profesor nuk mundet me kon profesor apo një mësues nuk mundet me kon mësues. Se derisa ai ka krye Ka dhonë disa provime për me, me ardhë mësimdhënës, ato nuk mundesh me thonë që nuk e meriton. Po, normal, varet edhe te mësuesit, edhe aty pak qysh janë të edukun. Edhe, edhe normal se ça thot, ça thonë fjala popullit, fjala urtë e popullit, cungën qysh e ka, Për qëtu është. Këtë varet qysh i ka rrajt, ha? Po, rrajt, cungën sa të ka të fort. Një cungë bunge nuk mundet me dal një pipshelje. Respekt, t'rujt Zoti, Allah shnetën. Dhe mirë shumë t'rujt Zoti, mos e lëmë, për të mirë, respekt. Respekti u konë në atë kohë ma i madh, te mësimdhënësit. E kanë respektu mësuesin jashtëzakonisht. Tash pak ma ndryshe janë liru nxënësit edhe fort respekti nuk është si në kohën e kalume. Shkolla i ka anët pozitive, se e mëson për jetën, e edukon për jetën, edhe çdo gja, çdo e mirë buron prej shkolle. Me thonë s'vyn shkolla, unë nuk di qysh me qujt atë njeri, se pa shkollë s'ka edukatë. Njeri që s'ka edukatë, pak ka vlera. Edhe nashta me kon doktori ma i mirë që të është, po që nuk ka edukatë, ai pak doktor është. Respekti u kon në atë kohë ma i madh te mësimdhënësit. E kanë respektu mësuesin jashtëzakonisht. Tash pak ma ndryshe janë liru nxënësit edhe fort respekti nuk është si në kohën e kalume. Tregom, çka s'un bën një njeri pa shkollë? Ti si mësimdhënës, ka Qyre, Shkolla i ka anët pozitive, se e mëson për jetën, e edukon për jetën. Edhe çdo gja, çdo e mirë buron prej shkolle. Kjo është e mira për shkollë. Ramushën e ka pas thonë njëherë sen s'vyn shkolla. A vyn shkolla, kallzom? Vallahi, me thonë s'vyn shkolla, Unë nuk di qysh me qujt atë njeri, se pa shkollë s'ka edukatë. Njeri që s'ka edukatë, pak ka vlera. Se mbi të gjitha, edhe nashta me kon doktori ma i mirë që të është, po që nuk ka edukatë, ai pak doktor është. Sa kanë edukatë sot nxënësit tonë? Edhe na mësuesit duhet me pas edukatë për me kon tamam mësues. A ka profesor?